Pra, përshëndet për e mirëse dhe në program, Yuli, uh, pëse të bëri... Njerë, për para se të them për mimbrë njërë, më mbërëma mirëse e erdhe. Uh, Unë, jash kamerët për atu një pyeti, që njerëzit që janë me pushtet, uh, dhe që marim <laughs> dhe të kolajshme, po, bënë shumë mirë që qeshë, regjia, ma mba, pra, se, farem Landi, i dashur, rizori Landi, shtë uh, personash shumë simpatik i botës televizionit. Okay. Uh, pra, Nga njerë bëhet një pyetje që njeriu që është në pushtet, më i pushtet, më në dërmë të pushtet shmi, kur marrin vendime që në qofë je i korruptuar për shumë dhe ato, me njerë transferohen në lek, po me gjitha të, ato, një një loj site duhet këtë njeri u, pëse nuk kanë ata? <gjë> si shtë thash? Dhe më për para? Prishet gali gjandi, nuk banë ma. Jasht, do me thënë ti me ndonë që je shprishu gali gjandi. Prishet gali, dhe, gali, dhe. gali gjandi, heva, vazhdimisht, dhe erdhen për s'karënësi, hev, kjo ës Kjo është sindrom, apak është. Dhe ka ardhur momenti në fushatën elektorale për t'i thënë kundështarve politik të prishtë të gali gjandë. <laughs> politik, gjithë marë. Ja, jo, gjithë e mire. <laughs> Pse ti me ndove sot që duhet flisje në dërmjet gjithë njarjeve për shkatrimin e shpive dhe ndërtimit të kullave për të cilat mm. mund të të kishin kundështuar duke thënë, yli ma njani ti nuk e kupton programin zhvëllimor. po dhe ti nuk je për zhvillimin, Jam, ti je i prapambetur dhe i ignorant. Jam i prapambetur. Tani, adi disesh problemi, ne jemi mësuar që t'i zëm hapsiren publike, uh, duke komentuar mbi ramen, mbi berishën, mbi uh, lullin shumë, që amet, ka marrë shumë ko lulli uh, këto ko, Meta, Monika, drejqi i birit, dhe më thënë, në disi problemi, këj vend ka të sa gjera pak më toksore, dhe pak më reale, dhe është momenti që të themi fuck you all, kaq, dhe më thonë, në djelë vafshi, sepse nuk është kjo hapsira që ju e meritoni, kaq shumë. Ndërkohë në Shqipëri ka ndodhur gjëma, ka ndodhur gjëma, dhe 5 më është gjëma më e re e Shqipëris, është e njashme me shpronsimet fatale që ka bërën vërhojën në 26. Dhe akort? Do t'i mërë me rralë, se qëfar ka ndodhur. E drejta e pronës kemi thënë që është e shenjtë apo jo? Është apo s'është e shenjtë? Kjo është një pikë pyetje shumë e madhe që është ngritur sot. Ky shtet lëshon dokumenta pronësie, tapite të shtëpisë, certifikata pronësie. Mërzi lëshon, por ama i lëshon dhe i lëshon për të njohur ato. Ai është dokumenti që provon dhe provon pasuri dhe të drejta mbi pasurinë. Është dokumenti vetëm që në jetë të jetëve ti trashëgon diçka. Ke të drejtë të bësh çfarë dësh pronë. Është shumë zonë me zero e grisin. Me një tok policë shra që shkojnë si bandit u hynë njerëzve në shpi. Qa kanë bërë ata? Qa po lëtë vëndet? Qa kishtë në shpi aty? Kishtë drogë, kishtë krim, kishtë terrorizm? Si është e mundër më 300 policë në i shpi e të Qa është ke histori kështu? Qa kanë bërë këta njerëz më? Qin rama, qin berisha, qin diskutimi politikë këtu ka marrë fundë që të gjithë. 300 polisë në i shpijetje, për të nëzjerë të njërez që së mbrojnë pronën e tyre me letër shteti, me letër në shtetit, me tapi shteti, qa do të ndodhi më shumë? Po si është e mundë është ndodhë këtë gjë? Vimë më tej. Unë pashtë ca nga të, të letërat, që loj që pashtë, dhe po i thëmë që është skandal, juridik, nuk ka liqë të shkrua që të justifikoj atë maskaralëk që i bëjnë ata. Bashkia të Iranës po bënë një krim kundër njërzimit, absolutisht po, ka emër, bashkia e Tiranës, është kundër ligjeve të shtetet, kundër vendimeve të qeverisë e diramës, e cila duhet kritikuar, me qëra fjalla, por për këtë rast, atë që përbën po të pesma e është kundër vendimit të qeverisë, kundër vendimeve të qeverisë e diramës. E dirama ka karis kop, sëpse tjetër gjë është krua në letra, tjetër gjë e jasë Benjamini ati ati, ati në, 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 në në tëren, me policë e me ushtarë, e me hajvan leqe. Adi, shteti ka interes të arruaj pronën private. Por, në emër të pronës publike, mund bësh dhe shpërëndësime. Pa tjeta që i po. Bërë, ndohë, shpërëndësimi është një procedurë legale e parashikuar në kushtetut. Një nga rastet kur e humbet përëndësime, e shpërëndësimi. Shteti ta merë pronën, por pse ta merë? Ta merë sepse ajo pronë duhet vjetë në dispozicion të dishka e më të madhe, të një komuniteti më të madhe, të publikut, të interesit publik, i famshme interes publik. Që është interesi publik? Do të nërtosh një rrugë që i shërben publikut. Bëhet me legët e publikut dhe i shërben publikut. Të e në dy kriteret. Bëhet me legë publike dhe të i shërbej publikut. Pa dalim. Pa, pa, pa karta aksesi, si më thëmë. Kjo është qëlimit i interesit publik. Të bësh një shkollë, pa tjetër që është interes publik. Të bësh një autostradë, pa tjetër që është një interes publik. Të bësh një vepër publike, kujtë një hidrocentral. Pa tjetër, është i shërben publikut një park, një pyll, një dishka, po pa tjetër. Por të më marrë i shpronën, për të bërë biznes me pronën time, kjo është grabitje. Shteti, po ju merë pronën këtyre njërezve, për të bërë biznes, jo për interes publik, biznes, në, që kuptimi? në kuptimin që do të lëroj token, pa të lërë bosh token, si që për në, po ja u shem, që të bajat nërtuzve privat për të bërë në nërtime private që ti shesin me lek. Kështë biznes. Pyme certifikati, thonë, dili ashti, ashtë ti, dhe pos dole e ashtë të nxere me policë, e të rovë certifikata, të apë e më dhe të që të rrish me qera, në shpia jo të si prënarë, që ka shrish edhe në shpit diko tjetë që është nuk e di se ku, me të calek qera e që i mërë, apo si mërë më të e tjetër, kjo? Dakord? Sepse këtu do ndërtoj disa kompani private. Këj që biznes, këj nuk është interes publik. Mi që bazë ndodhë këtë gjyë? Si është e mundë është ndodhë këtë gjyë? Pra interes publik nuk është. Procedurë legale nuk ka. E, të sertifikatat e pransis nuk njëten. Negociata nuk ka. Negociata jo e jo. Qojnë në një tuf me policat dje. Për faqit zes të atyre, tuf të kenë. Tuf të kenë sepse dëtyra ka një fund, dhe që e mori. Dëtyra ka një fund. Policia është për të luftu krimin, jo për të luftu njëzit, e pan brojtur. është për të mbrojt ato njëz. Policia është për të mbrojtur prona atyre njëz, jo për të jamar. Njëz. Kjo është e vërteta. Dhe si të mos jetë skandal Si mos kërkojmë të flasim për të gjë? Për kur duhet të flasim ne? Ka dhe një dimension tjetër, që nuk duhet në nëmblesuar, dimensioni social. Ka një pist lëk të paparë që bënë pushteti, për qa e së ndohë. Hapin lafet, ashtë ingrenë, këta që me dëmek ishë pronarët e kohës e nverit, thonë që mirë jo ja bëjnë këtyre, se janë qeqen, janë katunar, janë maskarein, që nuk thonë me këto lafe, dhe kjo është më me madrë, është dasia sociale vëvrasse. Ti me që kjo ka që e siluruar ashtë, qëllimisht? Êshtë siluruar qëllimisht. Êshtë, se nuk e mendojnë gjithë të gjithë, po e bëjnë disa individ, që qartësisht e në pjodhën me pushtet, dhe nuk kam një pyetje për ata. Këtë tokën që po e marrën këtyre katunarve, qeqen, vetar, dhura, ku di unë qa emra, vini jo epitetet, po e merë ju, apo po e merë shteti për të bërë biznes privat. Si përdo, nuk po e marrin këta, ato a, nuk kam shenës për të folër, do të vështi. Nga vi për duke po, pas e po, empati njërëzore. Po e një përdo një përdo një tjetër, dakor që to ka qenë ka përdo, po e marin të me qenë që që që, to ka që bëja ka marin verhoxha. Dakor? Dhe që va kanë zënë këta. Po shpija që janë në tokën e këtyre, mbi këto tokë, e kujtë është, rashë e, e këtyre. Mirë ju tokën, pa ta shpina, e kanë pak, Unë jam me Erionin, ti e me këtë, a ima atë, ky me këtë dhe ne rrim gjem bëjmë muhabete politike këtu pafund, shaj me bështyjm ku duan lavdrojm sipas rastit dhe në fund të ditës e drejta e pronësisë është aty. Shoqëria shqiptare sot po prodhon një shpronar të ri. Në vend që të luftonin, pra ti kufizonin me shpronarët e vjetër, e ishtë për ndjekur e të të thash, sot po kërëjmë të përndjekur të ri dhe ishtë të ri. Në pronat e tyre, legjitimet e shtetit demokratik. Kë që e Uh, Duhet të, të bëj një uh, të, të bëj një pyetje për duke të një, duke e lidur me diçka interesante që ndodhi sot. Kërëministri uh, ka patur një takim 25 minuta, ndo shtëtan pak më shumë, me sekretarin Blinken dhe të vjen për tjeshur sepse uh, gazetarët që e moran informacionin nga Departamenti Shtetit ose nga zyra e kryeministit thanë që aty u folë për zhvillimet e vendimeve të përpashta në emër të të mirës si të meret kur Shqipria tjetë në këshilin e, e sigurimit. Kur në fakt, të gjithë din që e, si krye ministri, ashtu dhe Blinken, kanë një dy patatet në zeta në dorë, për të cilat të shpesherë në biseda të përbashta marrin më shumë vlerë, se sa vlera e Shqipërisë në, në këshillin e sigurimit. Po, krye ministri tha që institucionet e si këshirin e sigurimit e më gjërë, duhet në emër të zhvillimit të vendosin drejtsin dhe të kenë si me të logari dhënje duke e lidur me këtë njëri që pëndodh ke 5 maj dhe gjithandej në Tiran. E, naturisht që prishe e teatrit, prishe e stadiumit, ndërtimi i, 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 i stadiumit me atë kunjen, e, dhe shumë djegja si e rashtagut e top tanasve, ndërtimi në zona nga më të qëllitësve në Tiran. Dukë që është një sunë, po pa logarithënje, pa, pa logarithënje, me një loj arogance, jo logarithënse. Sepse, logarithënja nuk eksiston, në më dhe në qeveria në këtë vend kërkon logari, i kërkon logari popullit. Kjo është kulmë, popullit duhet të kërkoj logari qeveris. Kjo qeveri i kërkon logari popullit, pra ne silët si fot dullaj. pra ne është arogandaj, pra ne e thotë unë do prishë dhe të tjera, se s'ka një barrier për para, sepsa i do prishë të tjera, për t'jo adhën bizneseve të satë vetëve dhe të satë lullit, e kuptonë, dhe për të shu... Pse e bën këtë, pse e fut lullin atyre? E fut për të shuar exact këtë loj presioni që vjen nga njerëzit. Njerëzit në mënyrët në atyshme duhet vetë mbrohen, eh? dhe du duhet kërkoni një mbështetje të një parti politike e cila galvanizon më shumë, më shumë revolt. Eh? Jo, a e ka vrarë këtë, e ka blerë këtë, e ka korruptuar këtë gjë. Dhe pra ne është arogante, eh? pra ne nuk ka, nuk ka si penges, që penges e ka i? Eh? Ska, sepse ato marginalizohen, dalin pak njerëz atje, eh? Bërën pak njëres, ato në mos i rrahin, i anashkalojnë, bëjnë edhe si kur i, për, i, i përqafojnë për të bërë atë të të atër në rralës, dhe në fund të ditës a zë, ato janë pa shpi, ka ndarë nga shpi, dhe nuk është halli vetëm atyre, thire ime është kjo, njëse dojësht ti, ti ashtu është. certifikata e pronsi sot ka zero vlerë, zero vlerë. Shteti me policë të merë pronën, kjo pëndodhë në Shqipëri, është alanante është alarmante, nuk ka që ndodhe tjetër. Dhe mua nuk më duhet fare se me kërrin këmë me blinkenin, apo me, me sorat, me kudin, të të rrimi këtë dojt, për qatë dojt. Sepse këtu është bërë për të, lëshuar kushtrimin, ik një shqiptarë se të rama në Shqipëri, kjo është mërmë. Kotë tani, bëjnë thire shqiptarëve ik një nga Ukrajina. Jo, mërë jo, të është të bëjnë thire vetës, ik një se është e të vija i. Kjo ës Dhe të regojnë prallane, siguria juridike, la la la, ta ta ta, kujtën dhe më dhe kolaret, bukra, gjykata kushtetuse, të të prodhë, fërë për iqë, zero, asë një vlerë. Qa duen e da? Reforma në drejtësi që nuk më brëndot pronën? Qa është? Nuk ka kanë frikë gjukatë si të vendosin kunder Qa është kemë? Po si është e mundu më që zëdoli një vendim gjykata ta pezulloja të farës, ata maskaratë të ti, drejtë sa të gjukatë drejtë që ës Këmë të regomë o drejtsinë, kë, këtë regolua dhe kombët e bashkuara. E këpëtati e përja, kjo është fundi gjësë, më. Ja shprish galegjandi, i, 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 i gjitha galegjandet, me ndorë, si qik, gjitha, kanë marë fund. Dhe kjo është kjo është i gjës. Kërkojnë tjesë për tonin, për është alarmante. Ta tolerojmë tonin, <laughs> sepse kam një pështypje që e, kemi ardhur në situatën në Shqipëri, kur në qoftë se nuk... Pra, e, formulimi i thjeshtë nuk perceptohet drejt. Kohë nuk kemi, e, empati jo, ndjesirat, djesirat, le të themi, një pjesë janë me pushtetin, është shumë e ëmbër tjesh për pushtetin, kush është me pushtetin, nuk kam mundi e shmëri për atë që do të për pjesën tjetër, kështë që shpesherë në studiët televizive, në disa studio, jo gjithmonë, monë, jo, jo gjithë ka nevoj për pak tonë, ylli, Në mderi që erdhe. Në këtë segment të vonët të, të folurës për gjëra seriose, duhet thënë. E, të partë nuk folëm me pinë. Të pak të nuk falem, ja, nuk, nuk ishte, okay. nuk ishte. Po, një, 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 një është, okay. gjithësësi. <laughs> Palenderojmë, yudhin që ishte edhe që vjenë gjithmonë në studio, ka qënë shumë interesante kjo, e, qitë kjo rubrik që kemi kryuar që në fillim të këti sezoni, dhe duhet të thënë, shpesh her, dhe këtu po bëjnjit të shpi personalit, dhe shumë të në shpesh her, ti e sheh një njeri në televizor, për shumë, ose e sheh sepse ka qënë me një post publik, apo ndoshta nga që, këti, ka qënë shumë i në publik. Por për një njëri të profesionin tim, kur kryojt një raport i posa që fjallat vjen kryojt një rubrik, ti ke kontakte më të gjëra, dhe shpeshera jo që ndodhë jash kamere, është shumë interesante dhe e lidur me ato që ndodhë në kamera, për mendimit tim njërzit më të mirë në bot janë ata që janë të njëjt në kamera dhe jash saj. Ata janë njerëzit më interesant për mua sot. Njerëzit janë shumë interesant vetëm në kamera, për mua nuk përbëjnë ndo interes të thënë. Do të ndrojmë registrin e të folurës e deri të anishme. Dhe e janë i të flasin pak për e, jetë gjatësin në balafajqimin me publikun. Dekadat të tëra mba si je blatuar për shumëll me një zëtë e jashtë zakonëshëm. Me një veshtë e jashtë zakonëshëm muzikorë. Gjithë të më thënë të jesh këngëtare e madhe në dy regjime. Në komunizm, ku kishte më solidaritet, Skenat ishin aty, njerëzit nuk shiknin gjithë qka tjetër, ti ishe një ikon. Në kapitalizm, ku ka shumë programe, shumë shfaqe, ka shumë interesa, ka individualizm, ka Facebook, ka Youtube, nuk ka vetëm televizione, jo do më së shmëri shumë sala, po shumë dasma, shumë aktivitetet të tjera, si e ruan veriun, pra nordin një njeri i dimensioneve të Irma Libeovës, për shumë. Ha? Sa e lumëturë? sa e sukseshme, sa e pasur, sa e qetë mund të jetë një njeri i këtyre dimensioneve. Me irmë, një mikesh e vjetër, shumë e dashur, me të cilën kemi shvilluar djetra intervista radio e televizive, takojemi sërish, njësoj, si kur takojemi për herë të parë. Mësë pak minutash, Irma Libova.